Të dashur miq, përshëndetje, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Mirë se takohemi edhe këtë ditë në emisionin tonë të drejtë për drejtë Oqeani i Diturisë. Emision ky i cili ju përcjell çdo ditë duke filluar nga ora 17. Emision në cilin keni mundësinë të parashtroni pyetje dhe përgjigje të merrni nga xhallar të ndryshëm. Emision në cilin keni mundësinë po ashtu të dëgjoni trajtime të temave nga më interesantët nga xhallarët tanë të nderuar. Dhe si çdo javë tjetër, mundohemi të sjellim më të mirën për ju, temat më aktuale, ato që na përcjellin çdo ditë. Dhe sigurisht edhe këtë javë, pra kemi një temë goxha interesante, bëhet fjalë për racizmin, një temë e një fenomen i cili ka përcjellur histori qysh nga fillimi i njerëzimit të themi ashtu, deri më tani që çdo ditë ballafaqohemi me të. Dhe se çfarë është racizmi, cilat janë llojet e tij e të tjera, do të na tregojë më së miri hoxha i nderuar, që për këtë javë kemi hoxh Shaban Muratin, cilit edhe i dëshirojmë mirëseardhje. Hoxh, mirë se erdhe në emision. Mirë se jemi. Allah është përblet para prakisht për kohën që ndatë. Amin, Zotë është përblet e vë për ftesën. Amin, farim dirtë. Atër hoqë, cili është koncepti racizmit? Mund të na parafrazoni pak se qka është ajo? Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi, wa sallama tasliman kathiran, ila jomiddin, ja ejuha alladhina amanu taku allaha haqqa tukatih, ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فلندرويم اللهن مذروار prej ndihmë dhe falje kërkojm salavatet dhe selamet tona ja dërgojm pejgamberit sallallahu alaihi wasallam familjes e ti, shokve të ti dhe gjithë atyre që ndjekin rrugun e ti dhe në ditën e gjykimit. Fillimisht, Allah i shpërblet për ftesën në këtë radio televizion të pendimit, për temat e juve të lloj-llojshme dhe për këtë aktivitet dhe për këtë davet thirrje në rrugun e Zotit për t'ju afrua njerëzve për t'ja mundësu atyre që t'kenë qasje edhe të mësojnë nga feja e Allahut edhe për problemet e ndryshme me cilat balafaqohen. E lusmi Allahun që të shtoj bereqetin të kjo dhe t'ju bëj që t'jeni të vazhdushëm dhe të hajrit dhe qelsat të dyrve të hajrit dhe dry të dyrve të sherrit. Temat cilën në sante do të flasim dhe është zgjell, është një temë me vërtet shumë e rëndësishme, një temë e cila historikisht do të thotë ka pas pasoja të mëdha, një temë e cila lind nga fanatizmat e njerëzve në lloje të ndryshme, nga ignoranca e tyre, nga përpjekjet e tyre për të bë më të ngritur se sa të tjerët. Racizmi është një smundje bashkohore, ani pse sot bota është në zhvillimin më të lartë, ani pse bota është afrue, do të thotë janë afrue, është afrue dhe është bë, të them ndoshta edhe sikur një fshat apo një qytet ku informacionet janë të shpejta dhe gjëra do të thotë rrjedhin shpejt dhe njihemi me gjëra që ndoshta më herët edhe nuk kemi e pas rastin të ndëgjojmë as të dim për to, me gjitha ta do të thotë racizmi në shoqëri është prezente në shoqëri të ndryshme dhe është një smundje e rëndë e cila lind nga dëshira e njerëzit për të qenë më i privilegjuar nga dikush tjetër vetëm pse ka një ngjyrë të caktuar ose vetëm pse ka një gjuhë të caktuar apo vetëm pse ka një nacionalitet të caktuar dhe mendon se përmes këtyre dallohet dhe është i privilegjuar dhe do thotë i nënçmon apo i shkel të drejtat e të tjerëve. Dhe ky është në përgjithësi ai perceptimi apo koncepti i racizmit që njeriu do thotë dëshiron ta vlerësoj veten e tij apo një shoqëri dëshiron ta vlerësoj veten e saj
apo dëshiron një shtet të vlerësoj vetën e ti, vetëm se ka disa gjëra që dallohet nga disa, nga njeriu i ka disa gjëra që dallohen nga dikush tjetër, apo shoqëria i ka disa gjëra që dallohen nga shoqëri tjera, apo një shtet, një vend i ka disa gjëra të cilat dallohen nga shoqëria, nga vendet tjera, nga shtetet tjera, dhe mendoj se kështu duhet me qenë, do thotë, të privilegjuar. Pra, nuk qenë ka racizm vetëm për shkak të ngjyrës, paska disa loje. Mund në thoni cilat janë tërsisht lojet e racizmit? Po, racizmi ka shumë loje. E pare do thot është racizmi edhe fetar. Do thot vetëm se nuk shohin argumente as fakte, as nuk polemizohet, as nuk sillen do thot debatet të ndryshme, po mendon se vetëm se është do thot i një feje të caktuar, mendon se do thot kjo është privilegja e tij, pa shiqur se a është në të vërtetën apo nuk është në të vërtetën, pa i do thot pa i shkoçit argumentet dhe faktet në formën më të mirë dhe në formën më të bukur. Pastaj racizmi lloj tjetër, racizmi do thot përmes racave, përmes ngjyrave të ndryshme, do thotë ngjyra e bardhë mendon se është më privilegjuar tek njerëzit, se tek ata njerëz që janë me këtë ngjyrë janë më të privilegjuar se sa ata që janë me ngjyrë të zezë, apo ata të cilët janë me ngjyrë të verdhë, apo do thotë anasjelltas. Pastaj do thotë racizmi në nacionalitet, mendon se pse je shqiptar, ta marrim shembull, je do thotë më i privilegjuar pse je gjerman, apo pse je arab, do të je më i privilegjuar se sa të tjerët. Pastaj do të thotë racizmi në gjuhë, pse Zotit ka krijuar në një vend ku flitet një gjuhë e caktuar, do të je fanatik dhe je bëhesh racist në atë gjuhë dhe mendon se je i privilegjuar nga gjitha, nga gjithë njerëzit që flasin, që nuk flasin të njëjtën gjuhë sikur ti. Këto janë disa prej llojeve të racizmit. Pastaj do të thotë brenda këtyre ka shumë, ndoshta 9 lloje, për shembull dallimet mes njerëzve në çështjet e gjinisë, dallimet mes njerëzve në çështjen e pasurisë, do të thotë i pasur e i varfër, dallimet mes njerëzve do të thotë në çështjen e shtatit të tyre, ndoshta i rritur, ndoshta i shkurt, jo, mes pamjeve do të thotë asaj anës të dukshme, jo, janë të mirë, ja të këqi në pamjet e tyre, në fizionomitë e tyre, dhe këto janë shumë prej llojeve të cilat do të thotë me të vërtetë mbjellin urrëti dhe shkaktojnë do të thotë përçarje dhe shkaktojnë përçarje dhe fusin gjëra të liga në shpirtat e njerëzve. Por hoç të ndalim pak të koncepti më shumë i racizmit, pse vije deri tek racizmi? Parim është i dëmshëm, i dobishëm, si vije deri në person ta bëj mos ndoshta mos vlerësimi i diversitetit apo për çfarë arsye? Po normal, kjo fillimisht është ignoranca e madhe. Pastaj do të thotë është do të fanatizmi i tepruar në një çështje. Këto janë prej fakteve dhe faktorëve që ndikojnë në do të thotë në racizëm. Pastaj edhe mësimet kanë disa vende do të thotë që mësohen edhe nëpër shkollat e tyre, mësohen edhe nëpër në shoqëri do të thotë fjalët dhe bisedat që bëhen dhe fjalët që janë trashëguar, do të thotë se ne jemi populli më i mirë, ne jemi do të thotë njerëzit më të zgjedhur dhe kështu do të edukojnë edhe fëmijët e tyre, ndoshta rriten me këtë ambient ose apo me këtë frymë rriten edhe fëmijët e tyre. Këto janë disa prej fakteve të cilat do të thotë faktorëve të cilat ndikojnë në shfaqjen e racizmit, në rritjen dhe do thot zhvillimin e tij. Po cilat janë dëmet hoç? Edhe tek individi, por edhe tek një shoqëri. Pra dëmet e racizmit. Apo pasojat, të themi. Po, dëmet e pasojat e racizmit tek individi janë se e bojnë njeriu të do thot pa shpirt. E bojnë njeriu do thot të ligë. Pra tek personi i cili bën racizëm. Po, i cili bën racizëm. Mbjellin të kaj do të thot urrejtje, nuk mbjellin të kaj do të thot atë ndjenjen për të ndimu dikam, pa marë parasysh se qka është taj.
nuk ka, do të thot, ndjenja të njerëzimit. Do shta arrin, shpesher, do të thot, edhe racizmi arrin, do të thot, shkallën që njeriu ta ul vetën, do shta edhe më ullë se kafsha, edhe më ullë, do të thot, sidomos shojmë luftat e mëdha që ka ndohë, do të thot, në shoqëritë e ndryshme, të cilat, do të thot, janë si sebeb dhe si arsye, shka kryesor janë, do të thot, thirrja në racizm, apo luftimi, do të thot, luftimi i njerëzve për shkak do thot që janë të një ngjyre tjetër apo e flasin një gjuhë tjetër apo janë të një kombi të një nacionaliteti tjetër. Do thot tek individi mbjellin urrejtje dhe e humbin atë dashurinë që duhet ta ketë njeriu për të tjerët dhe atë ndjenjen që për të ndihmuar të tjerët. Dhe do thot ndikon tek njeriu që tani veten se ai është zoti i gjithë atyre dhe ai është do thot i cili duhet të pyetet për çdo gjë dhe ai duhet të jetojë do thot çdo herë mirë ndërsa të tjerët i duhet të punojnë për të dhe të jenë rob sklav të tij. Kjo është do thot nga aspekti individual. Nga aspekti shoqërisë do thot shohim ne se edhe gjatë historisë së njerëzimit shohim se shumë prej luftrave që kanë ndodhur, shumë prej problemeve që kanë ndodhur mes shoqërive, janë më për shkak do thot të më për shkak të racizmit, të shfaqjes së dhe ndje përhapjes së kësaj do thot dukurie kaq të keqe. Edhe do të pastaj ballafaqimi e kulturave të ndryshme dhe lufta mes tyre i besimeve të ndryshme. Këto do thot kanë ndonë, janë si efekt edhe i shfaqjes së racizmit. Po, por hoqë, më nda thoni si trajton islami? Normal, do thot racizmi ka qenë, qysh edhe është lindë, po thuaj se afërsisht me fillimin e njerëzimit. Dhe racizmin islami është i vetmi ndoshta i cili e lufton, do thot, në mënyrën e duhur dhe i qaset me një qasje të drejt dhe me një qasje të realitetet. Ne sot që ndrim jetojme në këtë kohë bashkohore, në kohën e globalizmit, me gjitha ta do thot ndër njerëz shife dhe ndër shoqëri, shife do thot edhe ende, ajo ndjenja dhe shfaqja e racizmit tek njerëzit. Dhe shumë prej, thashë edhe më herët, shumë prej luftave që bëhen edhe sot, do në më për shkak të kësaj, do thotë, kjo është ai fitili që i dhezë, do thotë, urrejtjet që bëhen mes njerëzve, shtypja e njerëzve që bëhet e shteteve të ndryshme, do në bëhet më për këto shkaqe, e islami, qysh në fillim të ardhjes së tij e ka luftuar në mënyrën më të mirë, më të duhur dhe pa mëshirë, sepse racizmi është një dukuri shumë e rëndë dhe shumë e keqe që shkatron njerëz individ dhe shkatron shoqëri. Andaj Islami ka ardhur që ta bëj atë balancin dhe atë barazin mes njerëzve. Allahu xhalla xjalaluhu në Kur'an ju bën thirrje gjithë njerëzve. Dhe dërgimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk është për një popull të caktuar, është për gjithë njerëzimin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dhe Allahu thotë nuk kemi dërguar ty o Muhammed për asgjë tjetër vetëm se mëshirë për mbar njerëzimin, vetëm se mëshirë për mbar njerëzimin. Allahu xhalla xjalaluhu na tërheq vërejtjen se nuk duhet njerëzit të bëjnë dallimin mes tyre për shkak do thot të nacionaliteteve që janë, për shkak të gjuhëve që e flasin. Zotën këto lloj-llojshmëria e nacionaliteteve, lloj-llojshmëria e popujve të ndryshëm, ngjyrave të tyre, lloj-llojshmëria e gjuhëve në botë, këto janë Allahu i ka bërë vetëm që do thot të jenë argument edhe më të fuqishëm për Allahun xhalla xjalalu, do të me dëshmuar për madhështinë e Allahut. Në asnjë mënyrë që të bëhet do thot luftë edhe mes këtyre lloj-llojshmërive. Dhe Allahu xhalla xjalalu ka thënë ja ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. O ju njerëz, ne ju kemi kriju juve prej një mashkulli dhe prej një femre.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا dhe ju kemi bëj juve popoj dhe fise të ndryshme në mënyrë që të njiheni me zveti. Do në kjo është qëllimi, o le ushe Allahu le gjalekum umbetën wahida. Allahu ka thosë me pasdash zoti, ju kishë bëj një popull dë vetëm. Do në me një ngjyrë dë vetëme, me një gjuhë dë vetëme, me një nacionalitet të vetëm, dhe kështu Allahu gjelizre ju kishë bëj. Mirë po, Allahu dhe thotë e ka, i ka bëj njerëzit, ne i ka ndarë në popoj, i ka ndarë në fise të ndryshme, në mënyrë që të njihen me zveti, të shkëmbejnë, dhe thot, kulturat e tyre, besimin që e kanë, të shkëmbejnë, dhe thot, mendimet e tyre, kjo është qëllimi, dhe pastaj Allahu Gjelle Gjelalu, ne të rejtë vrejtë një gjë shumë të rëndësishme, e që kjo, dhe thot, i ban njerëzit dhe me shfaqë racizmin e tyre. Dikush është më i dishëm, edhe me ndonë se do thot është me i privilegjum dhe do të me shty pa tjetër që është i padishëm. Dikush është do thot flet në një gjutë të caktum, me ndonë se do të shty pa ta tjerë dhe gjua e tyre nuk ka vlerë, është vetëm kjo gjuhë. Allahu Gjelle Gjelalu thot, inna ekramekum indallahi etqakum. Më i miri prej jush, më i miri prej jush prej njerëzve, është aji cili është më i devoqmi. A i cili ja ka friken mësë shumë të Allahu Gjelle Gjelalu. Nuk ka dalim, a është Arab, a është Afrikan, a është Europian, a është dhe të Amerikan, a është dhe të të nuk ka dalim mësë këtyre, ndalimi është të ka Allahu Gjelle Gjelalu, cili është besimtar më i mirë, cili e një zotin më shumë, cili ja ka friken Allahu Gjelle Gjelalu më shumë, inna ekramekum, indallahi etqakum, me të vërtet më i miri prej jush, më fisniku prej jush, është aji cili është më i devoqmi. Pastaj, Allahu Gjelle Gjelalu thot në një ajet tjetër, wa min ajatihi khalqu s-samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Dhe kjo ajet madhështor është, dhe kjo e lufton në mënyrë direkte racizmin, dhe ja shkullë rajt racizmit. Allahu thot prej argumenteve të Zotit, prej mrekullive të Allahu Gjelle Gjelalu, është se krijimi i qijve dhe i tokës, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, dhe pastaj thot dallimi i juaj në ngjyrë dhe dallimi i juaj në gjuhë. Dallimi i juaj në ngjyrë dhe dallimi i juaj në gjuhë është prej argumenteve të Allahu Gjelle Gjelaluhu. Pastaj do thot, nëse marmi legislaturën islame dhe obligimet apo të drejtat që islami i rregullon në shoqëri tek njerëzit, e shohim se sa fisnik është islami, sa shumë e lufton do thot racizmin, e lufton fanatizmin, dhe në çështjet do thot në çështjet e drejtave të burrave dhe të grave, në çështjet e drejtave të pasunikëve dhe të varfërve, në çështjet e drejtave të udhëhecësve dhe atyre që udhëhecen dhe udhëhiqen, do në gjitha këto drejta e shohim do thot e shohim atë islamin edhe atë vlerën madhështore të e kësaj feje që Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka zbrit. Dhe gjatë tërë kohës historisë, islami do thot ka dëshmue një realitet të fuqishëm në luftë kundër racizmit. Dhe ne i shohim dhe i lexojmë në librat e historisë luftat që ka ndodhë duke fillu me luftën e parë botërore, me luftën e dytë botërore, luftat që kanë ndodhur të mëdhaja, asë njëherë nuk ka qenë sebeb islami, dhe thotë shkak islami me i nxitë këto lufta. Asë njëherë nuk kanë qenë shkak muslimant me i nxitë të lufta, edhe nuk jënë bo asë njëherë për i muslimanve. Sa njëri është mbytë luftën e parë botërore, sa njëri është masakrue, sa njëri dhe thotë është mbytë në luftën, asë njëherë dhe këto nuk kanë ndodhur për i muslimanve. Do në islami i lufton, e lufton do të thirrjen e njerëzve, në që tjenë privilegjum për shkak gjuhës tyre, për shkak të nacionalitetit të tyre.
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në haqin e lam të mirës, haq që kalon porosit madhështore, haq që pejgamberi sallallahu nuk është taku mo me atë grup të madhë të njerëzve. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndoshta është momenti i fundit që ju takoj juve në këtë tubim kaq madhështor. Është viti i fundit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ja ejuhan nas, inna rabbakum wahid, tha, o ju njerëz, dijeni se Zoti juaj është një. Dijeni se Zoti juaj është një. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ju drejtue arabëve, më thonë o arab, dijeni se Zoti juaj është një. E asë nuk ju drejtue o musliman, po ju tha o ju njerëz, do thot gjithë njerëzit që egzistojnë, prej ditë kiametit, do thot ju drejtue me këtë mesazh kaq madhështor. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha Ademi alaihi salam, është ju jeni bita Ademit, të gjithë ju jeni bita Ademit, ndërsa Ademi alaihi salam është dhe thot robi Allahu Gjelle Gjelalu dhe e ka kriju Allahu Gjelle Gjelalu prej dhejot. Do dhe një bazë kemi, një gjeneze kemi, një raje kemi, gjithë njerëzimi që është villue e ka një raj, ata kthejen gjithë tek Ademi a.s. dhe tek Havaja. Ata pse me pas dhe thot urrejtje mes njën i tjetërit? Pse me pas racizim mes njën i tjetërit? Ma më dhështore se kjo është se Islami ka thonë la i krahe fidid, nuk ka dhunë në fe. Nuk ka dhunë në fe. Në asë një mënyrë dhe në asë nuk njef historia, që Islami do një ka detyrue njerëzit që të pranojnë fen islame për mes dhunës, për mes trysnive, për mes presionit të ndryshëm. Dhe kjo edhe logikisht, njerëzit që e pranojnë dishka me presion të madhë, ose e pranojnë me dhunë, ose detyrohen, do thot mund ta mbajnë atë gjë, por derisa do thot ju shtrohet dhuna atyre. Por derisa janë në presion, por derisa janë detyrueshëm, në momentin që do thot largohet ai faktori që i ka detyrue, ata njerëzit mund të kthehen tek Islami e kundërta ka ndodhur. Do në momentin kur janë dobësuar muslimanë dhe nuk kanë pas fuqi më, muslimanët nuk janë larguar prej fesë tyre. Që do të nën kupton se Islami nuk i ka shtyp ata, nuk i ka detyrue, nuk ju ka qas me dhunë që ta pranojnë Islamin, mirë po Islami është fe e argumentet, fe e logjikës, fe e arsyes, fe e cila rregullon raportet mes njerëzve, dhe për këtë arsye njerëzit do thotë e pranojnë, dhe për këtë arsye Islami është prej feve që apo është e para në botë ndoshta për nga shpejtësia e përhapjes së saj sot në jetë në kohën në të cilën ne jetojmë. Dhe kështu i ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe shokët e tij. Dhe ne prej shokëve të ngushtë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të cilët janë përgëzuar me xhennet, janë përgëzuar me xhennet duke qenë gjallë, kemi prej shokëve të pejgamberit të cilët nuk kanë qenë arab, dhe të cilët gjithashtu nuk kanë qenë me ngjyrën që ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Paramendoje para 1400 ca viteve me ndodh ky barazim mes njerëzve. Kur atëherë do të thotë njerëzit janë mbyt, do të thotë fisi fisin e kanë mbyt. Mos flasim do të thotë shteti shtetin apo do të thotë një racë me një racë tjetër. Popujt mes vete do të thotë janë kanë luftuar. Kanë luftuar për shkak do thotë në ngjyrës tyne, për shkak të racës tyne. Popujt në perëndim në Evropë, ne e dimi dhe një historia, luftat që kanë ndodhur mes Gjermanisë edhe mes Francës me shekuj do thotë që kanë zgjat. Do ke këto janë bërë për shkak të kësaj. Edhe këto jo bash asla. E paramendoj para 1400 viteve kur njerëzit do thotë nuk i kanë ditë këto tema fare. Kur njerëzit do thotë nuk i kanë pas hiç në mendje me këto gjëra. Kur njerëzit do thotë janë mbytur dhe janë masakruar për këto gjëra. Islami vendos bazat e barazis mes njerëzve. Islami vendos dhe lufton racizmin dhe ja shkul rrojt dhe Bilali i cili ishte një rob, i cili ishte një sklav në shoqërinë arabe, i cili nuk ishte peshë para se të bëhej musliman, i cili ishte vetëm hizmetçari i zotnisë vet dhe nuk ishte kurrë fare të drejtë, në momentin kur pranon Islamin, gjën e parë që e bëjnë muslimanët e lirojnë për rubris.
Edhe i thënë ti e i lirë, Ebu Bekri e ka bleje, do thotë 50 nizë, ka thënë sa pare për i donë, ti, unë e për ta pebleje Bilalin, se e ka po që nuk ka zhidhje tjetër për me lirue nga robria, nga sklavria, edhe i ka marrë, do thotë, omeje, zotnijen që e ka pas Bilalin, do në ka ngritë shmimis që nuk bën fare, Ebu Bekri do thënë, atë sa ka kërku, ja ka thënë, vetëm që ti e të i lirë Bilalin, jo vetëm kaqë, Po, cili ka qenë mëzini i parë i pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam? Bilali. Me qenë mëzini i pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, mëzini, ka një gratë të lartë në fejnë e Allahu Gjellë Gjera. Është lajmëtari, është ai cili i thirë njerëzit, i thrat njerëzit në dinin e Zotin, në namazin e tyre. Dhe, dhe dhe ka qenë mëzini i parë, nuk i ka pengu pejgamberit. Për kundrazi, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja ka përmend një sifat, apo ka dashur me ia qit në shesh një sifat Bilalit, edhe do thot pejgamberi ka thonë, u qur një ditë dhe i ka thonë, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, o Bilal, çka ke bo dishka, apo çka po bën ti prej punve, që i kam dëgjue trokitjet e nalëve tua, sandaleve tua në xhenet. I ka thonë Bilal, ja Rasulallah, ka thonë nuk bëj diçka madhështore apo diçka të veçantë prej të tjerëve, përveç se çdo herë kur marr avdes i fali dy recate namaz. Zer kur marr avdes i fali dy recate namaz. Pastaj Suhejb Rumi, që është quajtur do thotë edhe ka marr ka qenë romak, don që është shit si skllav. Pastaj do thotë shumë prej shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk kanë qenë me origjinë arabe, mirë po kanë qenë shkallat më të larta të devotshmërisë të islamit. Të afërsis me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Pastaj islami e lufton racizmin edhe përmes obligimeve që na ka dhënë. Agjërimi i Ramazanit. A është obligim për një popull të caktuar? Për një nacionalitet të caktuar? Për disa njerëz që e flasin një gjuhë të caktuar? Jo. Obligimi Ramazani është obligim për gjithë muslimanët anë kanë botës. Pa marë parasysh do sot se qëfar gjuhë e flasin, pa marë parasysh se qëfar ngjyre kanë. Ose edhe ma madhështore se kjo, ne kërë himin gjami edhe falmi namazin me gjemat. Kjo praktikisht e shë muslimani se qysh islami e lufton racizmin, e lufton fanatizmin dhe e lufton atë të keqen e njeriut për të udalue vetëm se ka një privilegj nga dikush tjetër. Në namaz futet edhe i pasuri edhe i varfëri. Dhe në xhami ju e dini se nuk ka ndonjë vend të caktuar, me thonë që të ulën ta që ka janë të pasur, e ata të varfër ka fundi, ka dera atje. Ose që të ulën ata udhëhecat, që ka janë kryetaren, do thotë ministra, kryeministra, që ka udhëhecin vendin, e mbret, E ata që u dheqen do të gjemati tani ma larë ka funi. Jo, nuk ka kështu në islam. Në islam është qaj që i shkon i pari e zën vendin, e zën safin e parë, qaj e ka për drejt dhe e ka hak mu ullë në atë vend, sepse ka është problem të malë safi i parë. Do thotë, atë barazin që e bën islami, në obligimet që në ka obligu neve, e shojmë me të vërtetë se sa shumë e lufton racizmin dhe sa shumë do të e lufton që njerëzit të dallohen përmes gjuhëve të tyre, përmes do të ngjyrave të tyre. E kemi edhe haxhin si obligim madhështor, që është do të që është tubimi më madhështor në që njef historia, që është kongresi më i madh botëror. Aty do të nuk ka dallim mes atij cili vishet gjithë me një pet këtë bardh, edhe ai cili është i zi, edhe ai cili është i bardh, edhe ai cili është i verdh, edhe ai cili është i kuq, edhe ai cili është udhëhec, edhe ai cili është mbret, edhe ai cili është kryetar, edhe ai cili është i udhëhecur, edhe ai cili është i pasur, edhe ai cili nuk është në shkallën e pasurisë, gjithë kanë një veshje të njëjtë dhe kjo do thotë jep me kuptue se sa shumë Islami e ka rregulluar jetën e njerëzve, sa shumë Islami i ka barazue njerëzit dhe sa shumë Islami do thot e ka luftue këtë dukuri kështë të shëmtuar që për fat të keq do thot është njëra prej dukurive, është njëra prej smundjeve
që gjithmonë ka përcjellë çdo shoqëri, pa marrë parasysh se sa kanë arritur në civilizimin e tyre, sot do thotë deri para 2-300 viteve, do thotë në Amerikë ka pas luftë mes luftë raciste, luftë racore, dhe sot shfaqen nganjëherë, mi po për shkak do thotë mundohen të imbulojnë ato apo të mos, ose shpesh e shohmi nëpër ekranat televizive ose nëpër rrjetet sociale, vetëm se është një izi, do thotë maltretohet, vetëm se është një ngjyrë tjetër, maltretohet as shumë, sa që ndoshta edhe privohet nga jeta, kemi pa edhe kësi raste, vetëm për shkak do thotë të asaj do thotë atë që e ka shprye, atë racizmin që e mshef në zemrat e tyre. Pastaj Omeri radiallahu anhu në një rast kur ka qenë udhëheqës i muslimanëve dhe me këtë moment tani pastaj Omeri ka thonë një fjalë të rëndë shumë që e ka shënuar historia, të madhe shumë që e ka shënuar dhe me vlerë që e ka shënuar historia. Ka qenë Omeri radiallahu anhu udhëheqës i muslimanëve dhe Amr ibn Asin e ka dërguar guvernator dhe ka dërguar do thotë vali me këmbës në Egjipt. Dhe djali Amr ibn Asit ka dalë në mahram që e kanë thënë përpara do thotë plesh në garim me kuaj dhe njëri prej të krishterëve egjiptas që ka qenë, djali njërit prej priftërinjve, e ka pas kalin më të shpejtë dhe ja ka të i kaluë djalit të Amr ibn Asit. Djali Amr ibn Asit do thotë ka ngrit dorë mbi të dhe ka thënë, a dikush jam unë, unë jam djali i mbretit, djali i udhëheqësit. Dhe e ka ditë kë baba i këtina do kë prifti se ekziston në Medinë një udhëhec i drejtë i muslimanëve i cili nuk shkel drejtat e njerëzve për shkak që nuk i takojnë asaj feje. Dhe është kuë dhe kam rritë tek Omeri dhe ja ka treguar rastin. Omeri do thot urgent e thret e Amr ibn Asin edhe djalin e tij që do thot ti gjykoj në këtë rast. Edhe kur ulën para Omerit prifti me djalin e vet, Amr ibn Asi udhëheqësi i Egjiptit me djalin e vet, edhe i thot dhe ja jep shkopin Omerit këtij djalit të priftit dhe i thot vepro apo mshoja rrahë djalin e udhëheqësit e valizë me këmbësit ashtu që shkyt ka ra tyje. Derisa pastaj do thot e thot një fjalë me ta istabettum an-nase wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara, kur ju o musliman apo o Amr ibn Nas ju ka drejtuar valizë, ka thonë pse po i sklavronin njerëzit kur nënat e tyre i kanë lindë të lirë, pse po i sklavronin njerëzit kur nënat e tyre i kanë lindë të lirë. Andaj do thotë është mirë secili prej neve që të lexojmë më shumë dhe të analizojmë faktet dhe argumentet fetare, sepse nuk ka ndonjë ideologji apo ndonjë regjim apo ndonjë shtet apo ndonjë platformë që e lufton racizmin ashtu sikur që e lufton Islami, duke i vendosë do thotë, duke i bë barazinë mes njerëzve edhe duke i vendosë gjërat në vendin e duhur. Po, ndonjë metodë tjetër hoqë bashkore, sigurisht ndoshta, jo gjithkush e arrin lajmin se njerëzit janë krijuar për të njohur mes vete. Si janë metodat më efikase sot për të sensibilizuar ndaj racizmit? Metodat efikase, mas pari do thotë, ne si muslimane kemi për obligim që t'ju tregojmë njerëzve vlerat e islamit, karshi do thotë kundër kësaj lufte që islami i shpallë. Kundër kësaj dukurie që islami është pallë luftë kësaj dukurie. Do të kemi për obligim ne si musliman që mos të urrejmë njerëzit për shkak të racave që i kanë, për shkak do të ngjyrave që i kanë, për shkak të gjuhëve që i flasin, nuk guxojmë në asnjë mënyrë. Ne musliman jemi sot të shpërndar në gjithë botën, edhe në vendet ku janë shumisë musliman, po edhe në vendet ku janë pakisë musliman. Dhe e kemi për obligim që ta shfaqemi atë realitetin e islamit, ta donë parimet e shëndosha të islamit, dhe t'jemi shembull për të tjerët, në çdo aspekt. T'jemi shembull do thot model për të tjerët, kjo është e para. E dyta pastaj, duke mbjell, mund të luftohet racizmi, prej metodave bashkëkohore të luftimit racizmi është duke mbjell do thot dashuri, do thot mes njerëzve, duke i edukue fëmijët e tonë që ta urrejnë racizmin,
duke i edukuar fëmijët e tonë që kur të shohin ndonjë rast tjetër në ekran apo do thotë mos me mbjell tek ajo rrejtë, më thon ai nuk bën, ai është tjetër, ai nuk është sikur ti. Jo, më e tregu njerëzve se gjithë njerëzit janë barabar. Gjithë njerëzit do thonë janë të njëjtë. Ani pse Zoti i ka kriju ata me një ngjyrë tjetër, e ty të ka krijuë me një ngjyrë tjetër. Pastaj do thotë edhe nëpërmes metodë bashkëkohore mund të llogarisim edhe përmes do thot institucioneve edukative, arsimore, që të mbjellim, do thot edhe të flasim rreth këtyre gjërave dhe që ta luftojmë edhe ta zhdukmi këtë dukuri dhe këtë smundje. Po. O xhallah, shpërblet për trajtimin tim, faleminderit. Faleminderit Zoti, shpërblet. Të dashur miq, vazhdojmë tutje me pjesën e dytë të misionit Oqeani i Diturisë. Dhe në vazhdim kemi trajtimin e pyetjeve që ju tashmë i keni dërguar. Poshtë linjat janë të hapura dhe më tej pranojmë telefonata dhe mesazhet tuaja në këta numra të telefonit, të cilat po i sheni edhe poshtë ekranit. E ato janë 00-444-56-9903, username i Skype-it Radio Pendimi dhe numri i Viberit +33 45 471 848. Ndërkësh vetëm mesazhat mund të dërgoni në rubrikën dërgo mesazh në web faqën rtvpendimi.com e po ashtu edhe në Facebook, në rrjetet sociale. Pra rubrika dërgo mesazh gjendet edhe tek aplikacionet në Android dhe në iOS, pra scroll down, shkoni poshtë dhe gjeni ikonën në formë të zarfit dhe automatikisht do të lidhni me rubrikën dërgo mesazh. Lidhja do vazhdojnë të jenë të hapura, kështu që mos ngroni të përshtroni pyetjen tuaj. Ndërkaq pyetjet e para vetë se kanë arritur, pyetja e parë thot kështu. Selamu alaikum, i fali 5 kohët e namazit, por jam në dilemë mos po hynë në gjuna, që po fali namazin vetëm me 3 dovë, me subhanekën, elhamin dhe kulhuvallahun. Bismillahirrahmanirrahim. Namazi është obligim që se cili prej atyre besimtarve që është moshritur dhe që mentalisht është i shëndosh, në e ka obligim që ta falë. Okay. Dhe nëse din më shumë nga suret dhe nga kapitina tjera të Koranit, kjo është më mirë, me ndru ndo njëherë do të thotë mas elhom. Mirë po, edhe nëse din aq pak, po ndështë edhe ma pak se kësa që i ka përmend pyetësi, apo pyetësia, obligim prapo është të falet namazin. Bile deris në atë masë sa që ulemaja kanë thonë edhe nëse nuk e din asë një prej kapitinave të Koranit, do të duhet ta kryjm ritualin e namazit, do të që është rrëquja, sejdja, qëndrimin kam, këtë ato, dhe nëse nuk din asgjë me këndue, vetëm duke thonë i subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, edhe me këto. Qëllimi do të është i përgjigjes së ftesës namazit. Do nuk është qëllimi do të që na ngarojmë se cilit din ma shumë apo sa, mirë po qëllimi është do të ajen gjendje të i përgjigjes urdhe të Allahu Gjelle Gjelalu. Andaj me këto që i përmendi pyetësi, është namazin në rregull. Mirë po, nëse ka mundësin që të mësoj edhe më shumë, atër do të duhet që angazhohet edhe të mësoj edhe më shumë. Nëse nuk ka mundësi që të mësoj më shumë, ose për shkak të moshës, ose për shkak do të thotë ndonjë problemi tjetër, atër inshallah me këtu është namazin në rregull. Allahu e di më së miri. Mirë, dhe nën pyetje thotë dhe farzët, a duhet t'ja nisim me elhamin a me subhaneken? Farzi, kur fillon do thot me fal, tekbirin e parë që e merë Allahu Akbar, do në që futesh në namaz, gjëja parë pas tekbirit e kënë subhanak Allahu me dhe hamdik, wa te bare kesmuke, wa te ala gjedduke, wa la ilaha gajruke. Ka dhe doa tjera që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do në ka bo hapjen e namazin me to, sigur që është Allahu me bajt bejni wa bejne khataja, kema bajt të bejnë el mëshriki wa el maghrib, o Zot, largo mes meje dhe gjunaeve të mia, ashtu që shke largu mes lindjes edhe perëndimit. Ka edhe lutje tjera që janë, do thotë, që i ka bo pejgamberi. Nuk është vetëm subhaneke, po kur fillon me to, duhet ta filloj gjithmonë, çdo herë që, pa më parasysh farz apo sunet, kur e fillon në namazin, merr tekbirin fillestar, pastaj lidh duart për në namaz, e para gjë do të është subhaneke në çdo namaz, pa më parasysh është farz apo është sunet. Kjo vetëm në recitatën e parë. Pastaj në recitatët e tjera nuk ka nevojë më këndue subhaneke. Mirë, shkem tutje, thotë selamu alaikum, hoqë ndëruar, jam një motër nga Gjermania. Babajim ka vdekur para 2 muajsh në spitalin e koronës dhe ne nuk kemi mundur të futemi brenda dhe vdiq aty, sytë dhe goja kur vdiq, pra i kishim mbetur hapur.
Pak para se a i të vdic, na bëri dua dhe pyetja ime është, pse vdic me sy dhe goj hapur, ne ishim në vareza dhe kemi marë halal dhe kemi bërë halal, është në regull, por dëshiroj një përgjigje përse ka ndodhur ashtu. Nuk më më shqetsu, nuk ka diçka, do të thotë momentet e vdekjes, ne asë njën e prej nuk i kemi përjetu ato. Dhe janë të rona, nuk janë të leta. Lusë me Allah që t'jenë, për gjdo besimtar t'jenë momentet të leta. Mirë po, do të thotë janë do të thotë gjëra që ndodhin me momente, në momentet e vdekjes. Andaj nuk më më shqetsu, hapja syve, dikosh do të thotë për që i ka me diçka marake dhe jo, zakonisht do të thotë shumica e rasteve të vdekjes ndodhin do të thotë me hapjen e syve, me mbetjen e syve të hapur. Pastaj do të thotë nëse je afër atë menjëherë do të thotë sa është, që thojmë sa është kufoma e nxehtë, apo tonë është e vogël, atëherë do të thotë janë rreq do të thotë edhe fytyrën, edhe gojën, edhe janë mbyll syt. Për shkak se njeriu në momentin e vdekjes, kur i del shpirti, e sheh edhe shpirtin të shku për pjetë dhe shumica e rastëve do thonë mbesin me sy duke e përcjellë shpirtin se ka po shkon. Mirë, e kalojmë tutje. Dhe të kam një pyetje për hoxhën, e kam nënën pa vedije dhe don hyzme të madh, por kushtet nuk janë aq të mira, sumpja dal, e tre vëllezrit jashtë nuk intereson hiç. Nëse des, a kam gjuna me ju dërgu mazin nuk kujdesen tash? Me ju dërgu? Me ju tregu? Amit. Apo mos me ju tregu? Me qenë se nuk kujdesen, a bon mos me ju tregu? Hmm. Sepse është pak... Ne, në regull. Tekstur në është. Mas pari, Allah, inshallah, është problem këtë motor, e cila do të kujdeset, edhe do të atë sa kish mundësi, atë sa të kish mundësi, mundohet që tjesh do të në nivel. Për arsye se është obligimi malë. Dhe çka ka faj nona, nëse, po e them kështu, dhe thot, bukfalisht edhe popullore, nëse fëmija djemë janë harama, edhe, dhe thot, nuk janë inë për prenda pën. Elhamdulillah që ke qëllu e afër, dhe ke qëllu, dhe thot, besimtare e mirë, elhamdulillah që nuk jenë atë rangun e atyre, e di që, dhe thot, në shëqërin të pak, me më kujdes vajza për nanën duke i pas djemte, duke i pas, do thot, nuk është e letë, edhe sepse e dimi se vajza jeton, do thot, në një familje tjetë të këburri saj, mirë po, do thot, për ngarku vetën me atë që ke mundësi, që s'ke mundësi, do në sa të kesh mundësi bëho, bamirëse, dhe Allahu i pranën, do shta lutjet e nanës që ti kujdesesh për ta, e që kemi apo hajrin gjatë tër jetës tane, gjatë tër kohës që jeton. Sepse lutjen që e ban prindi për e vladin është e pranuar. Për këtë arsye, Allahu Gjellë Gjellahu nuk ka ndalue dhe në ka tërheq vrejtën që mos lutemi edhe në rast që idhnomi me fëmijët e tanë, edhe në rast se nga njerë që thonë poblim të plasë zemrën, apë tanë, me gjitha ta do të kujdesu me gjuhën e tane dhe mos u lutë kondër e vladit tonë, sepse lutja e prindit për e vladin është e pranume në gjdo aspekt dhe në gjdo formë. Andaj, sa të kish mundësi, të jesh afër saj, Allahu që përbleft, s'ka dyshim se kjo është një vepër madhështore, e di që ndoshta do të thotë kushtet pak janë trona, po çka ju do të pasuria atyre nëse nana atyre do të nuk kujdesen fare për nanën e tyre, ndërsa ti do të thotë me atë gjendje që e ki, do të thotë je në shkallë të lartë të kujdesjes, e kjo është një vlerë e madhe, Allahu inshallah që përblen me të mirat e ti. Amin. Shkojmë tutje, thotë a lejohet ta përqafojmë të vdekurin? Po nuk ka të keqe. Do nëse je i afërm prind, fëmijë, apton, je do të thot prej fare të afër me gjakut, nuk ka të keqe me përqafue, po jo do të thot me ose me pudh do të thot mball, nuk ka të keqe, ose në faqe, mirë po me edhe me përqafue nuk ka të keqe, me kusht që mos me dëmtue të vdekurin, do mos me shkaktu lëndime të ajë,
Anipsaj do thot është i vdekur, mirë po na shenjtrinë e njeriut edhe për së vdekurit do thot e logaritme sikur me qeni gjallë. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kanë ndaluar do thot me a thyen ndonjë pjesë trupit të vdekurit. Qoftë ndonjë gesht apo diçka tjetër, anipsaj nuk e ndin, mirë po është njeriu është i shenjt, njeriu është do thot i ashtu që është i gjallë që nuk lejohet të cenohet do thot trupi i tij apo të dëmtohet, ashtu nuk lejohet të dëmtohet as i vdekur. Donë për çafon, nëse ki të afërm, e pudh mballa apo do thot lutesh për ta në faqet e tij, e mirë po jo do thot me bërtit, jo mi te i kalu kufit, jo me fol fjalë do thot panevojshme. Më të mirat gjërat që i bën në momentin kur takohesh me të vdekurin apo përshëndetesh me përshëndetjen e lamtumirës për këtë dunjë është që të lutesh për ta. Edhe ti jesh i vetë përmbajtur apo vetë përmbajtur që do të sa më shumë mërzia është pjesë e jetës, do të mërzia zemrat, që zemra pikëllohet, syri qan, e mirë po nuk bën namë dal jashtë kufive, dhe pejgamberi ka thënë lejse minna men latama al-khudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bidawa al-jahiliya, nuk është prej nesh ai i cili do thotë i mshon fytyrës me dur, kokës me dur, asje i shkyn teshat, do thotë duke tu munu me shpreha atë mërzinë që ka, e asje vajton me vajtime të ignorancës. E qartë. Ajo shkojmë tutje, thotë mos të bën shprehi kur bie të flaj, më së pari them bismillahirrahmanirrahim. Tani deri 100 herë ose 130 herë për afërsisht them subhanallah, tani la ilaha illallah 100 herë ose më shumë, tani në fund Allahu Akbar edhe këtë 100 herë. Pyetja është kjo, a është gjuna se dikush më ka thënë se nuk i dobi kështu për sërati, por unë veç si shenjë falenderimin ndaj të madhit Zot veproj kështu. A është në rregull apo jo? Jo, nuk ka të keqë kur gjë është në rregull, mirë po më mirë është që të i përmbahemi traditës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sunetit të tij në çdo çështje. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi nuk kalon diçka në fenë e Zotit pa na treguar ose pa praktikuar vet. Dhe me këto dallohet Islami, do të thotë me këtë dallohet se Islami është komplet jeta jote. Islami prej atij momenti që zgjohesh ti në mëngjes, do në të regon edhe qysh mu zgjue, edhe qysh mu vesh, edhe qysh mu boj pastor, qysh do me dal prej shtëpis, qysh mu ta ketë, do të ketë komplet, deri sa të kthesh në shtëpin tonë, deri sa të bish me fjet, do të komplet Islamin mëson qysh ti me jetu dhe qysh me veprue. E prej gjërave që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësue në kurbim me fjet, pejgamberi ka bërë shumë prej lutjeve i ka bërë, po prej atyre që janë ndoshta më të lehta për neve, për masën tonë, e ka kënuar 3 herë, i ka bërë dur pejgamberi sa kështu, domethënë në këtë formë, edhe ka kënduar kul huwallahu ahad 3 herë, pastaj ka bërë ka pështym me pështym të thatë dhe ka pastaj ka përshku komplet trupin derisa ka pas mundësi deri te fundi i trupit. 3 do të kështu ka vepruar, pastaj do të ka kënduar kul a'udhu birabbil falaq 3 herë, edhe ka pështym me pështym thot 3 herë, pastaj ka do të ka përfshi trupin, edhe kul a'udhu birabbin nas, këto i bën duke qenë ulur. Pastaj do të thotë bjen në krahun e djathtë, edhe prej lutjes që ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka qenë bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'u. In amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka as-salihin. Ka on namër tonin o Zot po bie. Namën tonin do të po bie me fjet. Dhe namën tonin do të zgjohem nëse e merr shpirtin tëm sepse vdekja gjumi është gjysma e vdekjes. Do njëri boti pa aft moment kur e zën gjumi. Nuk ndin as afortin as çka bëhet as gjë. Do të ngjan shumë vdekjes. Thotë Zotin, nëse më merr shpirtin, thotë pejgamberi ka këtu këtë dua, nëse më merr shpirtin o Zot, atëherë më bë prej atyre që më ka plënë mëshira jote, ka thonë nëse më kthen prapë këtë dunjë, atëherë ruju, kujdesu për mua ashtu siç kujdese për robët e tu të mirë. Pastaj do thotë e bën 33 herë subhanallah. 33 herë subhanallah. 33 herë elhamdulillah. 34 herë Allahu Akbar. Që kjo është ato lutjet që bëhen si pas tradispejnë. Pas taj ti vazhdo edhe 1000 herë që të mujsh me thonë subhanallah, la ilaha illallah, sa dush me thonë, pas kësaj do thotë përmendja Allah të është do thotë e hapër dhe është do thotë e pa kufizume.
Mirë, shkojmë tutje, pyetja vijues e thët, es salatu e selamu u alejke ja Resulallah, qëfar kuptimi ka, a quhet salavat kjo, dhe a mundë me bënë kështu salavatin me këtë fjali? Po, dhe salatu e selamu u alejke ja Resulallah, është prej formave të dërgimit të salavateve për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Do të thotë salavati për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam ka një dobi të madhe, është një veçan, një privilegj dhe sjell shumë bereqet në jetën tonë, sjell shumë të mira dhe me to e arrin edhe shefatin, ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam në ditë kiametit. Me to do të lutesh tek Allahu xhallahu xhallahu që ta ngrit pejgamberin në shkallën që Allahu ja ka ofruar. Me këta do të thotë bëhesh pjesë e lutjeve të melaçeve që bojnë për njerëzin e përgjësi, po edhe për pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Andaj do të kjo është pjesë njëna prej formave të dërgimit të salavateve tek pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. E mirë, shkojmë tutje, thotë, si duhet të sillemi me një burrë kokëfort? Edhe diçka para se me dalë të kjo, të salavatit, sidomos në ditën e xhumoa, është shumë e preferuar që të shpeshtojmë salavatet. Sa ma shumë që të bish salavate mbi pejgamberin në ditën e xhumoa, do thotë është më mirë, është prej sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa pyetja që si duhet të sillemi me burr kokëfort, me burrin kokëfort, po. Kë me të vërtetë do thotë për shkak të ne ballafaqohemi shpesh me familje të tilla, edhe kërkojnë sqarime, kërkojnë këshilla, kërkojnë konsulta, edhe do të thotë spari nëse Allahu të ka zatet, apo që thonë popullit ka përpjek me një burr të tillë që është kokëfort, do thotë duhet me bëj sabër. Dhe do thotë secili njeri që ndrim Allahu xhallahu xhelalu ja e sprovon me diçka që me këshir a është sabërlin qatë puna apo jo. Nuk janë këtë njerëzit sprovum me të njëjtën gjë. Dikur sprovohet, do thotë, e ka, do thotë, burrin kokëfort. Dikur sprovohet, burri e ka gruajn kokëfort. Dikur sprovohet, do thotë, e ka gruaj, burri është i pakujdesshëm ndaj familjes së tij, ndaj bashkëshortes. Dikur do thotë, sprovohet, gruaja është e pakujdesshme ndaj burrit të saj. E pa kujdesme ndaj fëmijëve, dikush sprovohet do thot me mall, dikush sprovohet me shëndet, dikush sprovohet me pozitë, dikush sprovohet me fukarallëk, dikush sprovohet do thot me diçka tjetër. Sprovat janë të ndryshme dhe kështu ka dënjoja lezet. Kështu ka dënjoja lezet dhe ti e falenderon Allahun Azza wa Jall. Nëse ty të ka sprovu Zoti me çat burr kokëfort, do të falenderoj Allahun xhalla xhelaluhu, do të thot për disa sprova të tjera që i kanë njerëzit e ty nuk të kanë goditur ato sprova. Edhe përqendrov që ti jesh sabërlike, që ti jesh durimtare në çast sprovë që Zoti të ka goditur me ta. Kjo e para. E dyta do të thot raportet bashkëshortë dhe bashkëshorte duhet që të jenë në nivelin e duhur nga ty dy palët. Dhe secili njeri e ka një tmet. Edhe unë shpesh herë kur kemi të bëjmë do të me ndonjë kurorzim apo diçka me çift të ri. Do prej këshillave që i jepen atyre që janë islame është se do të thotë duhet me qenë tolerant ndaj njëri tjetrit. Dhe mos me hulumtu edhe mos më stopue veten në tmetat e tjetrit. Nëse burri e ka çështë si fat keq. Mos thujti si grua, unë nuk jalë shaj udhën. Nuk jalë shaj udhën, unë edhe, sepse të dytë boni pasaj kokëfort. Dhe nuk ka bërë, nuk ka hajrë, se vjen deri të një përleshje, do në të një keçkuptim, edhe të një prishje e raporte edhe matë mlaja. Do në me qenë tolerant. Nëse gruja ka një tmet dishka, bëhë si bashkëshor, bëhë tolerant, sepse nuk ka njëri pa tmeta. Nëse burre ka një tmet dishka që dallohet, bëhë tolerante. Ti jesh e kujdesme. Pastaj do të thotë është shumë rëndësishme që do në gratë të ngritin do në nga aspekti fetar, po flasë të ngritin nivelin e përgjegjësisë që kanë për familje dhe për burë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë
me paskon që dikujna I lejohet mi bo seshde njeri njerit, e kisha urdhrua gruja mi bran seshde burrit, por shkak që duhet të respektohet shumë. Mirë po, në të njëjtë kohë, edhe burri në asnjë mënyrë, sepse në ditën e gjykimit do thotë, kemë dhënë llogari, se a e kujdes për familjen tonë, a e kujdes për bashkëshorten tonë, a ke qenë në nivelin e duhur të raporteve me to, apo do thotë ja ke prish jetën asaj, apo ja ke nxi jetën asaj. Në asnjë mënyrë, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në ditën e në haxhin e lamtomirës ka thonë Tut një Allahut ngratë juve, tut një Allahut ngratë juve. Do thotë mos u sillni keq me to, silluni mirë. Do thotë raportet bashkëshortore ndërtohen me reciprocitet. Do në mënyrë reciproke. Do në ti burri të sillet mirë me ty, ti ja kthen sillesh mirë me to. Burri e ka një të mejt diçka, do thotë mos u ndal ti aty dhe mos ja bot madhe. Mundon me ambulu ato. Gruaja ka një të me diçka mos ja bëhet madhe, mundon me mbulu ato, kështu do thot lind, kështu krijohet harmonia dhe lumturia në jetën bashkëshortore. E kam pyet Muavije I biri Sufjani, Muavija ka qenë udhëhes I muslimanëve, do mbreti I muslimanëve në kohën e tij gjithë muslimanëve, edhe e ka pasur rezidencën në Sham. Shamin e ka përfshi atëherë, do thotë Palestina, Iraku, isatëshëm, Siria, këto vende. Mm-hmm. Edhe Iraku, prej gjërave që, do në si popë, si mentalitet, banor të Irakut kanë qenë, do thotë, ma kokëfort. Edhe kanë qenë, do thotë, ma të pandëgjushëm, ma të parrespektushëm, se kanë posë që mjë nejë dikush mi kryje, ose dikush mu kujdes për ta. Edhe Muavija ja ka dalë. Edhe ju në që ditë edhe kam pyrë, ka thonë pse, ka thonë qysh arritet do dhe mi majtë në sundimin tonë, pa pas ndo një kryen ngritje, pa pas një shka, pa pas ndo një rebelim. Ka thonë Muavija, ka thonë po, e keni po thotë atë penin, që është, kër e kapin dë njerës, mm-hmm. nëse të dytë arrin dhe thotë me ngrejtë të dhe taj këputet. Thotë, kur ata shtën ngojshin shumë, unë e liroj shapak. Kur ata e liroj shumë, unë e shtën ngoj shapak. Edhe kështu është edhe jeta bashkëshortore. Do thotë, kur burri do thotë, mundohet më bo shumë, I ego shumë, ishtë ngu ti bo pak ma tolerante. Kur gruja mundohet më bo shumë tolerante, ti bo ma shtën ngu. Dhe kështu do thotë, jeta bashkëshortore kalon, kjo normal është sprovë, mbi gjitha dije se ki mu shpërblyt tek Allahu Xhelle Xhelaluhu, nëse është I pandëgjushëm, nëse është do të thotë kokëfort, nëse nuk merr, mirë po mundohu me lutjet që ja bën ti, me lutjet që I bën namazin tanë, sejdën tanë, për evlatë tu, për bashkëshortin, Allahu inshallah ja zbut mendjen, ja zbut zemrën, edhe bëhet do të thotë I but, por jo ndoshta në atë nivel sa që edhe me humb tani edhe burrnin, edhe me humb edhe karakterin e tij. Mirë, shkojnë tutje, thëtë selamu alejkum, e kam një pyetje, jam një motër nga Gjermania, kam 4 familje, alhamdulillah, që gati 12 vite e martuar. Jetoj në Gjermani, burri nuk punon, jetojmë prej se jemi martuar me të ardhurat të shtetit. Më preokupon shumë kjo gjë, sepse burri mundet të punoj, hynë në përpuna dhe gjithmonë thuaj se lihet puna, ndodhin probleme me kolegë, me shefin, simbas burrit tim, kynë nuk ka faj, po unë e di se edhe pa faj shumë nuk është. Po kemi edhe shumë stres në përmes veti, çështje financiare, nuk kemi as drejt me ndru banesën se kemi borxhe. Po e këshilloj si grup puno që atë moment që I them, puno, bëhet nervoz dhe mundohet të del nga situata dhe krejt gabimet e adreson të konë. Çfarë na këshilloni? Spari, I këshilloj gjithë ata që janë punojnë për në vendet në përëndim. Do të t'i kërkojnë drejtat e tyne. Edhe do thot ti harxojnë drejtat e tyre. Edhe ti harxojnë do thot mundin e tyre që e kanë dhënë për dikon e që tani do të don ta marrin atë mundi që e kanë dhënë për dikon. Mirë, por në asnjë formë mos jetojnë kurrës tjetër kujt. Në asnjë formë mos jetojnë kurrës tjetër kujt. Qoftë edhe në kurrës të shtetit. Mirë, po do thot let kërkoj ndihmën e Allahut fillimisht, mbështetjen tek Allahu. Dronë Zotit,
Allahu Xhella Xhela ka thonë dhe fjala e tij është e vërtetë dhe premtimi i tij nuk shkelet asnjëherë dhe realizohet gjithmonë wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Dhe ai i cili ja ka dron Zotit, Allahu i gjon rrugdalin atij. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, dhe e furnizon ka ai nuk mendon fare. Do nuk është islame dhe nuk është etik islamet, me thon haj se shteti po marr mua unë të rrije do thon në kokor shpinës që thon popullë. Do të rrin korrez edhe mos po na jazot bona para se ti dikoj. Jo, islami do thot e nxit në punë. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Punoni thot Allahu, sepse punën e juaj do ta shej Allahu, do ta shej pejgamberi, do ta shohin besimtar. Punoni dhe angazhoni edhe për familje, mbani familjet e juaja. Dhe jo me mbet do thotë në ndihmën e dikujt. Kjo është e para. E dyta do thotë mund të ketë bashkëshorti përderisa do thotë nuk i hes puna në çdo punë që e zhvillon, e fillon. Do mund të ketë ndonjë mësysh, mund të ketë ndonjë ngacmim, mund të ketë ndonjë diçka që është bë por me pengu atë, për me punue. Andaj edhe në këtë aspekt do thotë ban mu konsultue me xhallar, me ata që do thotë i lexojnë Kur'an, apton me ata që do thotë miren me shërimet përmes Kur'anit, ndoshta ka të bëjë edhe me ndonjë mësysh apo diçka tjetër. Mbi gjitha tash nuk e di çfarë niveli fetar është familja që e bën pyetjen, edhe burri edhe gruaja. Mbi gjitha mundoni që të krijoni do thotë një ambient të mirë fetar në shtëpi. Në praktikimin e fesë, kërkoni falje tek Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, vazhdimisht, natë e ditë, natën kur të fleni, kur t'ju dalin gjumi, do thot natën, edhe që nuk e ke pa nga njerit nuk e zënë gjumi 10 minuta, pas 10 minuta, shfrytëzoje në istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, se kërkimi faljes tek Allah, fjala, astaghfirullah, është çelësi i çdo suksesi, i çdo bereqeti, në jetë, i çdo të mire, dhe Allah ka premtuar për këtë në Kur'an, ka thënë fekultu stakfiru rabbekum, innehu kana gafara, yursil is-samaa aleikum midrara, wa yumdidkum bi amwalin wa banin, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, ka thënë kërkoni falje tek Allah se ai fal shumë, dhe rezultati i faljes pastaj ka thënë Allahu yursil is-samaa aleikum midrara, ja sjell shiun me bereqet, ja sjell ju sjell ju shton mallin, ju shton evlat, këto janë do të thotë frytet e istighfarit. Andaj me sabër, me mbështetje të plotë tek Allahu, me frikë ndaj Zotit, me fjalë të mira, me këshilla të mira, me gjithsa të udhëzime, besoj që kanë më pas inshallah efekt dhe sukses. Inshallah. Kalem tutje, thot, a mund me i kompenzu ditë të agjerimit të ndana, apo duhet të agjeroj gjithdo ditë deri të i kompenzoj? Edhe njëre? Po, a mund me i kompenzu ditë të agjerimit të ndana, apo duhet të agjeroj gjithdo ditë? Po, banë të ndana, nuk ka të keqe. Edhe bashkë mi bo nuk ka të keqe, si ta kenë malet, do thot, e rëndësishmë është që me shpejtue në kompenzim, mos milon, do thot, me zvarrit ato, dhe tjetra, me rëndësishmë që është, mos milon, do me të zonë Ramazani tjetër, pa i kompenzu ditë që i ki obligim. Mirë, pyetja tjetër, thot, alejo, ti themi familjeve tanë, angjulli im. Wallahi shpreje që nuk ka ndoshta të keqe, Allahu e di më së miri. Do na e dim botën e melaçeve. Do na e dim sifatet, cilësitë e mira, do dhe gjërat që i kanë melaçet, do prej sifateve që i kanë, që do thotë muslimani gjithmonë mundohet sepse melaçet janë prej sifateve që i kanë melaçet, janë të pagabueshme. Do nuk kanë mëkate, nuk kanë gabime. Dhe prej dobive që muslimani kur të mësojnë për melaqet, kanë përmend dietarët edhe këta se mundohu më bo si kur ato. Do në pa gabime, pa të meta, sa ma pak me të meta. Nëse i thotë angjulli jenë përshkak do thotë dashnisë që e ka, përshkak do thotë që dënë me pas mija si fatet të tila të gjërave të mira, nuk ka ndo shtatë keqe, Allahu e di më së miri. Hoxha Allah ishë përblet që qëndrua së bashku dhere në këto minuta, falemderi shumë që ishe pjesë misë. Falemderi Zotë ishë përblet gjithve, Allah i rujtë dhe i dhashë suksese edhe në të ardhmen. Falemderi shumë. Të dashur miq, është ky emisioni sonë të Oqeani i Diturisë, për sot keni kaluar çaste të këndshme, e tini ndarë të kënaqur. Dhere në takime të radhës, gjithat mirat. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Natën e mirë.